Me makinën e parë arrin emisari evropian Miroslav Lajçak. Me automjetin pasues në kryeministri arrin Jens Plotner e Emmanuel Bon. Këta të dy që janë këshilltar për politikë të jashtme e sigurisë të kancelarit të Gjermanisë Olaf Scholz e presidentit të Francës Emmanuel Macron, po e realizojnë vizitën premier në Prishtinë si mbështetës të ndërmjetësit për dialogun Kosovë-Serbi. Gjetja opsioneve si të shkohet përpara shpejt është në agjendën e bisedimeve mes Treshës Evropiane dhe kryeministrit Albin Kurti në takimin ku nuk lejohet filmimi nga mediat. Pas më shumë se 120 minuta bisedë, kreu i delegacionit mysafir u shfaq fjalpak para mediave. I kaluam më shumë se 2 orë në bisedë me kryeministrin Albin Kurti, duke diskutuar për dialogun dhe se si të sjellim dinamikë të re për të çuar përpara procesin. Ishte një diskutim shumë i thellë dhe i rëndësishëm. Derisa i dërguari i posaçëm zë detaje për bisedën, Plotner e Bon su deklaruan fare. Madje Gjermani u kujdes që as Lajçak të mos e zgjas. Mendoj se ju e kuptoni se ne nuk mund të flasim për detaje, sepse të njëjtin bisedë do ta kemi me presidentin Vučić në Beograd. Prandaj unë do të thoja që ne e përfunduam pjesën e parë të misionit ton. Do you have something in specific? Thank you very much. That's it. Thank you very much. Thank you. Do you have any message from Germany, sir? Thank you. As qeveria që doli me komunikat nuk dha detaje përveç se u konfirmua se kryeministri u tha mysafirëve se Kosova ka treguar vullnet e gatishmëri për t'u angazhuar në një dialog parimore për gatitur mirë, nga i cili përfitojnë qytetarët e dyja vendeve, dhe se i njëjti ka qëllimin e ujdis ligjërisht obliguese me njohje të ndërsjellë në qendër. Nga Prishtina, të dërguarit e Brukselit, Berlinit e Parisit u nisën për të kryer pjesën e dytë të misionit në Beograd.